s'kan fat në dashuri. S'keni ç'bëni nëse u përkisni këtyre katër shenjave, do të mbeteni zemërthyer. Virgjëresha, duken të ftohta dhe autoritare, por gratë e virgjëreshës janë në të vërtetë shumë romantike dhe të ndjeshme, kështu që lëndimi tyre është jashtëzakonisht i lehtë, por ata që jetojnë pranë tyre mbase nuk e kuptojnë këtë. Shumë largohen prej tyre, disa burra nuk e durojnë dot mbi kontrollin e virgjëreshës. Bricjapi, për gratë e kësaj shenje është mbrekulli të pasurit fat në dashuri sepse nuk e kanë, përballen me gënjeshtra dhe tradhtiher pasere dhe besimin e kanë të vrarë. Gaforia, shumë të fokusuara pas familjes, por përgjithsisht zhgënjehen, mbase nga pritshmëria e lartë ose mbase nga që e mbytin partnerin me vëmendje, jo rallëherë përfundojnë të tradhtuara. Peshqit, problemi tyre është besimi tepër që japin fillimisht partnerit pa e njohur. Madje veprojnë njësoj në çdo lloj marrëdhënie. Nuk mendohen dy herë për të hequr dorë nga dëshirat e tyre dhe për të vënë të para të partnerit. Kjo i çon në zhgënjimin më të madh.